Si e komenton takimin e Ramës me Trump? Sukses, sukses i pallogaritshëm për këtë komb, për këtë komb që kemi ne. Çfarë të mire mund të na sjellin në ai takim? Shio, e të mira nuk o qese, nuk o sport. Ajo është e mirë, e përgjithshme për gjithë respektin e kombit shqiptar. Prandaj që kjo është një mirësi, respekti i shteteve madhore për këtë kombin tonë. Po Trumpi që do marri Sazanin. Ah, ta janë veprime, si thush, ekonomi tregu. Se si drejtohen, nuk kam kategori që e përpunoj. Pra investimi që do bëjë Donald Trump në Sazan do i shërbejë shtetit shqiptar apo thonë? Shqiptar, Çfarë mendon do të shërbejë ty ajo? Që më jep mu, personalisht.